Mjeku Kujtim Gora është nderuar ditën e sotme nga Këshilli Bashkiak i Maliqit me titullin Qytetar Nderi i Bashkisë Maliq. Në ceremoninë për dhënien e titullit u mblodhën shumë familjar, miq e koleg, por edhe pacientë të cilët mjeku i njohur i ka takuar apo ka punuar gjatë karrierës së tij më shumë se 50 vjeçare. Kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu tha se është një nder për Maliqin që të ketë si qytetar nderit saj mjekun Kujtim Gora. Kjo për të gjithë kontributin e dhënë për qytetarët dhe banorët e kësaj zone. Nuk ka njeri, jo në Maliq. Jo në zonën tonë jo në Korçë jo, po në të gjithë Shqipërinë që mos njohë doktor Kujtim Gora. Për atë që ka bërë, edhe nuk është pak ta themi, ka bërë orar pa orar, vend pa vend, e në fakt mund ta bësh po varet si e bën. E në fakt, po ta thosh të diagnozën doktor Kujtimi, ajo ishte e sakt. Po t'jep të ajo një mesazh prej mjeku, ajo ishte sakt. Po t'jep të edhe një kurajo shëndetësore, se mjeku në njërë të shëronë edhe me fjalin të t'jep, atere a i t'jep të një mash që jeta është e gjatë edhe duhet të shiosh. Mjeku Kujtim Gora ka mbaruar studimet në Fakultetin e Mjekësisë në vitin 1969 dhe ka nisur punën si stazhier në Spitalin e Korçës. Më pas ka punuar si mjek i përgjithshëm në ndërmarrja bujqësore në Maliq me qendër në Sheqeras, ndërsa në vitin 1972 ka nisur punë si drejtor spitali në Maliq. Ai është specializuar për radiologji dhe më pas edhe për eko. Në vitin 2016 ka dalë në pension duke kaluar në profesion të lirë, ku vijon edhe ditët e sotme. Kanë qenë të shumtë kolegët, miqtë por edhe pacientët të cilët e kanë uruar mjekun për këtë titull më se të merituar. Këshilli i Bashkisë Maliq me vendim numër 80 datë 29/10/2021 i jep titull qytetar nderi në fushën e mjekësisë zotit doktor Kujtim Gora me motivacionin për kontribut të veçantë profesional e publik në shërbim të qytetarëve gjatë gjithë karrierës së tij si mjek i papërtuar, drejtues model, simbol i fisnikërisë, tolerancës dhe bashkëjetesës në komunitet. Po përmend një rajnë ide, ka përdori një shpreje, do besh dikush apo do besh diska. Unë zgjodha këtë dytën. Do të besh diska, edhe jam munduar të shërbej këti komuniteti, po është fati madhë që i komuniteti që kam unë, nuk e ka fat njëri ta ketë këtë komunitet që ka bashkë i madhë. Me komunitetin e Bashkisë së Maliqit kemi krijuar marrëdhënie të mira që kur kam marrë në fillim edhe vazhdojmë të kemi vazhdimisht marrëdhënie të mira. Edhe kjo ka qenë një nga shkaket që unë arritë deri këtu në tavolinë. Aktiviteti për dhënien e titullit qytetar nderi i Bashkisë Maliq për mjekun Kujtim Gora është përshëndetur edhe me disa këngë, ku nuk ka munguar edhe kënga e mjekut. E arda që ke doktor, me mirë njohë.